Kryeministrat e Kosovës dhe Shqipërisë kohëve të fundit refuzuan të takojnë njëri tjetrin. Teksa Edi Rama anuloi mbledhjen e përbashkët, Albin Kurti nuk e priti kryeministrin shqiptar në zyrë. Megjithatë rrugën e tyre nuk po e ndjek edhe niveli tjetër i lartë politik në Prishtinë e Tiranë. Me ftesë të homologut shqiptar, presidentja Vjosa Osmani me 4 dhe 5 shtator do ta vizitoj Shqiprinë. Ndonë se nuk zbardhën detaje, televizioni më sënë se Vjosa Osmani do të pritet nga Bajram Begaj me ceremoni shtetërore. Për opinionist nga Tirana, kjo vizit ka rëndësi të posaçme. Në kontekst të zhvillimeve, dhe sidomos pas le themi mungesës kryeministrit Rama në atë që u konsiderua takimi formal i organizuar nga kryeministri i Greqisë, ku mori pjesë kryeministri Kurthi, merë një rëndësi më të posaçëm, se krijon edhe një kontekst politiko-diplomatik më evident për publikun, dhe sidomos për publikun shqiptar në gjithë hapsirën dhe njësitë administrative ku jetojnë shqiptarët. Sidoqoftë, roli dy presidentëve vlerësohet të jetë ceremonial, pa ndonjë ndikim të madh në raportet Kurti-Rama. Ka treguar që deri tani presidenca e tij është një presidencë shumë e varur ndaj pjesës së Zotit të Rama. Po e njëjta gjë ndodh edhe në Kosovë. Pra, të dy instancat më shumë bëjnë për të kuruar institucionet presidenciale të Shqipërisë dhe Kosovës, u për të treguar që të dyja janë faktor, se sa do krijon një lloj ndikimi për përmirësimin e marrëdhënies së Zotit Rama me Zotin Kurti. Në anën tjetër, disa nga marrëveshjet e nënshkruara në distancë mes Kosovës dhe Shqipërisë ende nuk kanë filluar të zbatohen. Për shkak të nënshkrimit në distancë me që mbledhja fizike nuk u mbajt, gjatë muajit të kaluar janë ndjekur procedurat e komunikimit përmes kanaleve diplomatike, çka fatkeqësisht ka vonuar edhe fillimin e zbatimit të tyre. Ju informojmë se 10 nga marrëveshjet e nënshkruara hyjnë në fuqi pas nënshkrimit, ndërsa 3 marrëveshje do hyjnë në fuqi pas përfundimit të procedurave të miratimit ose ratifikimit. Edhe pse nuk po takohen në Prishtinë e Tiranë, kryeministrat Kurti e Rama do të jenë në një forum në Sloveni, që është planifikuar të mbahet në fund të gushtit.